Shikues të alert, mirë mbroma. Përshëndetje nga ekrani televizionit Ora News. Jemi si çdo të premte në orën 21 në këtë program të dedikuar mbrojtjes së konsumatorit në tërësi, çështjeve ndryshme, siguri ushqimore apo jo ushqimore, po edhe tema tjera që cënojnë cilësinë tonë të jetës. E veç këtyre, ne sigurisht diskutojmë edhe për çështje që lidhen me sektor të ndryshëm të ekonomisë, po themi të vendit, e që automatikisht reflektojnë edhe tek ne konsumatorët. Para se të prezantoj temën, më lejoni që si çdo të premte të publikojmë rastet e fundit të ardhura nga RAPEX, Safety Gate i Komisionit Evropian për produktet jo ushqimore, të cilat rezultojnë me probleme dhe që duhet tërhequr nga tregu. Si çdo javë janë me 10 produkte të përdorimit përditshëm, lodrat e fëmijëve zënë gjithmonë vendin, pra numrin më të madh ndoshta të produkteve që duhen hequr nga tregu dhe që nuk janë konform rregulluar të Komisionit Evropian, pra sigurisë produkteve. Gjithashtu ka edhe mjetet përdorimit përditshëm, ka enë apo mjetet ndryshme gatimi, ka makina që sapo dalin nga prodhimi apo nga koncesionarë shfaqin probleme, ka me çdo javë janë karikusit, mbushësit e telefonave pra që shfaqin edhe ato probleme e që duhen tërhequr nga tregu. Gjithashtu zënë vend të rëndësishëm edhe produktet e kozmetikës, të higjienës, bizhut edhe shumë çka tjetër. Por mbi gjitha, lodrat e fëmijëve, kukullat, plastelinat, slajmet e shumë çka tjetër që vënë në rrezik fëmijët. Sigurisht është Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes Tregut, ai që duhet të verifikojnë nëse këto produkte janë edhe në Shqipëri, sepse Safety Gate nuk raporton për vendet jo anëtare të Bashkimit Evropian, por këto produkte janë përdorimit përditshëm me sigurisht këto marka dhe këto lloje mund të gjenden lehtësisht edhe në tregjet shqiptare, në markete e gjithkund tjetër ku ato tregtohen. Kthehemi tek tema e ditës. Do të flasim sot për bujqësinë, pra në tërësinë e vet me gjithë sektorët. E kur flasim për bujqësinë, sigurisht çdo kujt i shkon mendja te parat. Pa sigurisht parat janë absolutisht mjaft të rëndësishme për fermerët, për blegtorët, për gjithë ata që prodhojnë produkte toke, pra fruta apo perime, pra ata që mbarshtojnë bagti, apo të tjera që lidhen me gjithë sektorin e bujqësisë. Do të flasim sot për skemën kombëtare, se sa dhe për çfarë përfitojnë konkretisht fermerët. Me 30 mars, Këshilli i Ministrave miratoi vendimin pra për përcaktimin, po e lexoj siç është, për përcaktimin e kritereve bazë sektorëve që do të mbështeten dhe të masës financimit nga fondi i programit për bujqësinë dhe zhvillimin rural për vitin 2026, apo për ta thënë thjesht skema kombëtare. Është një skemë që ka ndryshime nga viti i kaluar, janë shtuar disa zëra, është rritur buxhetimi, janë ulur disa masa, po themi krerë apo njësi, pra për të përfituar një numër sa më i madh fermerësh dhe blegtorësh, dhe është hequr gjë që ka bërë një po themi lajm në media, ndoshta jo direkt nga fermerët, po më shumë mediatike se sa ankesë e tyre, subvencioni i naftës, pra një sasi që jepej prej disa vitesh. Do diskutojmë sot për këtë çështje me zotin Fatmir Guri, zëvendësministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, kënaqësi që u kam studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju, zoti Ilir Kapa, zëvendësrektor rektor i Universitetit Bujqësor të Tiranës, mirë se vini në alert. Dhe Agim Rapaj është kryetar i Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar. Mirë se vini. Mirë se vini. Zoti Guri, po e nis biseden me ju, sigurisht bisede lirë dhe për të diskutuar për çdo pikë të vendimit të Këshillit të Ministrave që flet për skemën kombëtare, kur janë përcaktuara edhe gjithë zëra dhe çfarë përfitojnë fermerët. Skema, po e nis me ju zoti Guri. Spari, kur fillon aplikimi dhe e dyta sa është buxheti total për skemën kombëtare? Nëse e bëjmë krahasimin edhe me vitin e kaluar aq më mirë. Atëre, së pari, skema ka buxhetin më të lartë fillestar që ka pasur ndonjë skemë e kombëtare deri tani. Flasim për 5.2 miliard lek. Sigurisht që bie 52 milion euro. 52 milion euro. Është pagesa më e lartë që neve, ose buxheti më i lartë që neve kemi disbursuar ose kemi pasur që në fillim të vitit. Zakonisht edhe në vitet e shkuara ky buxhet është kompletuar me buxhete të tjerë të cilët janë dhënë në periudha të ndryshme
me akte normative nga qeveria për të rritur nivelin e mbështetjes për fermerët, por që në krye të herës, ky është buxheti më i lartë. Skema në vetvete këtë herë ndërtohet në mënyrë të qartë mbi dy shtylla kryesore: investimet dhe pagesat direkte. Këto dy shtylla janë jo vetëm të themi kërkesë e vazhdueshme e sektorit për të qenë prezente në skemën tonë kombëtare, duke patur parasysh se investimet nga njëra anë janë elementi i cili realisht rrit sektorin bujqësor. Është elementi i cili zhvillon sektorin e bujqësor, sepse mbështet rrit kapacitetet e prodhimit. Elementi i dytë, pra mbështetja direkte, është ai i cili stabilizon të ardhurat e fermerëve. Pra, të dy këto element bashkëjetojnë në skemën e vitit 2026. Si nevojë, dhe neve këtë nevojë e kemi të identifikuar me së paku 23 takime që jo vetëm Ministri i Bujqësisë, por gjithë stafi i Ministrisë ka zhvilluar në 12 qarqet, janë takuar disa qindra fermerë me të cilët është biseduar për atë të cilët ata duan që të kenë në skemën e tyre mbështetjes. Në fund të gjithë diskutimit të Granit, skema nuk është as e Ministrisë Bujqësisë, nuk është as e atyre të cilët punojnë në Ministrinë e Bujqësisë. Skema është një fond i cili jepet për fermerët dhe duhet të shkojë tek fermerët. Dhe kjo ka qenë qasja që neve kemi ndjekur në vitin 2026. Në muajin shkurt dhe mars është themi takuar çdo grup kryesor fermerësh në 23 takime, pikërisht për të mundësuar shprehjen e mendimit të tyre dhe për të ndërtuar një skemë mbi atë të cilët ata perceptojnë që ka shkuar mirë dhe për ta ruajtur, dhe atë të cilët ata perceptojnë që nuk është aty ku duhet dhe duhet përmirësuar. Ky proces rishikimi, rirregullimi, mendoj që është risja e parë e skemës. Risja e dytë e skemës është që në shtyllën e rëndësishme të investimeve, neve vendosim 2.5 miliard lekë, të cilët do të financojnë të gjithë investimet ose të gjithë aplikimet të cilët janë grumbulluar në shtator të 2025-ës në atë skem investimesh 2 vjeçare 2025-2026, por në të cilën neve do të hapim edhe një skem dhe një thirrje të re për investimet, e cila i drejtohet në mënyrë specifike grupeve dhe target grupeve të identifikuara qartë, të cilët ka nevojë për mbështetje. Flas këtu për të rinjt. Shqipëria është në momentin në të cilën duhet të fillojë të mendojë në mënyrë serioze dhe të strukturuar për sa i përket ndryshimit gjeneracional në bujqësi. Flasim shumë shpesh që bujqësia ka nevojë që të rimerret nga të rinjt, neve këtë duhet ta bëjmë të mundur, duhet ta bëjmë më të lehtë, duhet ta bëjmë më normale në proces. Dhe për këtë neve kemi ndjekur një skemë e cila merr karakteristikat e saj nga skema ekzistuese në Bashkimin Evropian për fermerët e rinj. Pra zbërthejmë tani apo në vijim? Si të doni. Tani ose në fillim. Është nxehtë sa po e përmendet le themi tani. 10.000 euro grant për fermerët e rinj, të cilët ndihmojnë për rritjen e investimeve të tyre bujqësore, pa specifikuar në mënyrë të veçantë një sektor, por duke pasur në vëmendje mbi të gjitha sektorin e blegtorisë, si sektor me shumë sfida. Kush konsiderohet i ri në moshë apo i ri sapo ka nisur një investim të vetin, po themi? Kjo është një pyetje shumë e drejtë. I ri në moshë. Pra, një i ri i cili ka punuar në fermën e babait të tij, i cili ka diçka ngritur, ka një themi njohuri dhe do ta vazhdoj këtë sektor, të cilit neve i themi që qeveria
shqiptare, shoqëria shqiptare në përgjithësi, ju gjendet pranë pikërisht për të ecur, për të hedhur një hap më tutje drejt përmirësimit të kushteve të prodhimit, rritjes së nivelit të prodhimit, rritjes së nivelit të investimit në fermë. Dhe këto janë grante? Dhe këto janë grante. Qartë. Dokumentacioni që është problematik për shumicën e shqiptarëve është certifikata e pronësisë tokës. Kjo si do të funksionojë? Neve nuk e kemi akoma specifikuar së shpejti del udhëzimi në të cilën specifikohen kriteret se cilat janë kushtet që duhet të plotësoj njeri që të përfitoj nga ky grant. Sigurisht që mbetet mosha, cila mund të jetë 35-40 vjeç, për të ruajtur edhe të njëjtën, themi, përafrim me Bashkimin Evropian dhe me skemën e IPARD-it dhe kushtet që Bashkimi Evropian kërkon nëpërmjet skemës IPARD-it, por edhe i cili ka një eksperiencë të demonstruar në sektorin bujqësor. Pra, sigurisht që mund të jetë një ferm, mund të jetë një fermer i cili funksionon dhe punon në fushat të ndryshme, por që e shikon të ardhmen e tij të lidhur me prodhimin bujqësor. Dhe të tillë në Shqipëri kemi shumë, por neve duhet të nxisim që të kemi akoma më shumë. Së dyti, kemi një skeme cila është e re dhe integrohet këtë vit, pra është një masë në thirrjen e investimeve që është për ndërtimin e staneve, për të rikthyer ka ajo që thash dhe më përpara që sektori blegtoral është një sektor sfidues, sidomos në kushtet kur neve nuk jemi në blegtorin në regjim stallor, pra jemi në blegtorin e hapur në kryesisht të imtat. Përgjithsisht të imtat. Neve është e detyrueshme që të jemi pranë tyre për të krijuar kushte më të mira jetese dhe kushte më të mira pune. Dhe kështu neve kemi menduar këtë grant i cili do të ndihmojë ndërtimin e disa staneve në tërësinë e tyre, pra pjesës prodhimit, vathës, kushteve të ruajtjes së produktit, por edhe kushteve të jetesës së bariut në stan. Dhe së fundmi kemi menduar një grant i cili është në vlerë në çik më i ulët, është 500.000 lek, dhe që merret kryesisht është ka si objektiv kryesisht blerjen e mjeteve të vogla teknike në procesin e prodhimit. Pra, të themi makina shkunce, mjetet të tjera të cilat ndihmojnë përditshmërinë e fermës, duke patur parasysh që neve kemi hapur një grant të madh me ose një thirrje për investime në shtator i cili plotësonte ose themi i drejtohej pothuajse investimeve në të gjitha fushat e fermave, pra në bujqësi, në blegtori, në mbjellje të reja, në mbrojtjet antibreshë, pra në të gjitha elementet. Dhe i cili do të fillojë që të lidhen kontratat në vitin 2026, që do të fillojë të aplikohet në vitin 2026. Kjo ishte pjesa e parë, pra skema e investimeve. Pjesa e dytë e rëndësishme janë pagesat direkte. Dhe pagesat direkte, të cilat përbëhen nga dy elementë të rëndësishëm, janë pagesat në sektorin e bujqësisë dhe pagesat në sektorin blegtoral. Përsa i përket sektorit blegtoral, neve këtë vit kemi jo vetëm mos më di se i kam për çdo pikë të MKM-s. Por do vi tek ju për një moment, por e para kur fillojnë aplikimet dhe e dyta, tani ju thoni që është buxheti më i madh për skemat. Mua si fermer më dhem se unë dua të di pse më hoqe karburanti, le të jetë pak, le të ngjezdon nga ana tjetër më shumë. Po pse më hoqe karburantin dhe ti po i shton këto tjera, shumë mirë, faleminderit, po karburantin pse më hoqe. Në fakt, duhet ta përmendja edhe unë që në fillim të programit që skema ndërtohet, është ndërtuar edhe mbi bazë konsultimesh, ju përmend 23 takime, unë sigurisht nuk e dija numrin, po di që ka pas një konsultim masiv, një pjesë të madhe të tyre, ose ndoshta shumicën ka qenë edhe vetë ministri, nga Veriu në Jug.
naftën pse ma hoqe. Okej, në radhë të parë, duhet të them që këtu ka një keqkuptim të madh. Nafta nuk është hequr. Unë e bëj pyetjen sepse nuk e shoh në skemë. Atëherë, Si fermer gjithmonë. Atëherë, kjo skemë është Dua t'i bëj thjesht që na kuptojnë ata që na ndjekin. Absolutisht. Unë them nafta nuk është hequr, në sensin që skema jonë kombëtare për herë të parë është një skemë e cila kombinohet dhe me instrumenta të tjerë fiskal. Dhe njëri për instrumentave fiskal i cili u bë me dije që me miratimin e buxhetit në nëntor të 2025-s është pagesa 10% për autofaturat, e cila është një pagesë në mbështetje të inputeve, në të cilën bën pjesë edhe nafta. Pra, për çdo autofaturë, në vlerën e saj nominale, Të gjithë prodhimi, gjitha llojeve të prodhimit. Të lëshuar në për njësi, nga njësi më saktë, të cilat kanë të VSH, pra janë të regjistruara, 10% autofaturat fermeri i ruan, 2 herë në vit, qershor dhe dhjetor, shkon tek tatimet dhe merr 10% të kësaj vlere. Dhe dua të them diçka. Neve kemi bërë një llogari paraprake. Dhe vetëm kthimi 10% do të thotë që për 1 lek të hedhur në ferm, shpërblehet fitimi është 7,63 lek mesatarisht. Cili është përfitimi i jonë si shoqëri? Është përfitimi që neve lidhim dhe fillojmë formalizojmë në mënyrë tërësore prodhimin bujqësor. Që është një kërkesë, jo vetëm për çështje të fiskalitetit e tjerë, por dhe për çështje të sigurisë ushqimore. Patjetër. Dhe kjo gjë, të themi, ndikon ose në terma të shpërblimit të inputeve, i mbështet inputet disa herë më shumë se sa që ishte pagesa ajo që quhet për naftën. Për te kësaj, ekziston një skem, një masë e re, e cila është pagesa direkte për hektar, që është në vlerën e 100 eurove për hektar, për ferma mbi 3 hektar, e cila është një pagesë e re, që nuk ka qenë në vitet e kaluara. Dhe që kthehet si një vlerë e shtuar e mbështetjes publike. Ka, të themi, karakteristika të gjithë përfshirëse, ashtu si që ishte edhe më përpara që quhej skema e naftës. Por, ka një ndryshim shumë të madh, që është një ndryshim të cilin unë dua ta theksoj. Është ndryshimi që nuk është më e lidhur me prodhimin. Në qoftë se skema e naftë, ose themi mbështetja për inputin naftë, deri vitin e kaluar, jepe në bazë të një prodhimi, pra x litra për grurin, x litra për ministrin e kështu me radhë. Kjo është një skemë e cila është e palejuar sot në Bashkimin Evropian, sepse është një skemë e lidhur me prodhimin. Dhe në kërkesat e vazhdueshme që ne kemi nga Bashkimi Evropian, në mënyrë të përvitshme, aja është zgjidhni mbështetjen nga prodhimi. Prodhimi duhet jetë në bazë të sipërfaqes apo të krerëve. Diku ne mund ta bëjmë, siç ishte rasti i bujqësisë, diku neve do të marrim çik më shumë kohë për ta bërë, siç është rasti i blegtorisë. Por, në çdo rast, neve synojmë që nga njëra anë të rrisim mbështetjen, të rrisim mbështetjen për fermën, por të rrisim mbështetjen në mënyrë të veçantë për inputet. Pra, fermerët nuk do të marrin më tollona nafte, por do t'ju kompensohet tek autofatura 10% që e sipërfaqja e tokës për hektar. Edhe në vitet e kaluara, ka disa vjet që nuk marrin më tollona në mënyrë direkte, ka kaluar në pagesë, kështu me radhë. Dakor, po ata e quajnë naftë. Zoti Kapaj, Universiteti Bujqësor sigurisht i Tiranës luan një rol të madh për te gjithë, po themi,
nxjerrjes së gjithë njerëzve që merren me bujqësinë, pra studentëve, por edhe në aspektin këshillimor për politikat bujqësore luan një rol të rëndësishëm dhe sigurisht Ministria e Bujqësisë për te gjithë atyre dëgjesave, ekspertëve që ka aty, konsultohet edhe me ju, me UBT-n kur ndërtohen këto skema, pra prioritetet që duhet ketë për t'i financuar. Si ka qenë konsultimi, idetë tuaja për këtë vit, pra për skemin e 2026, sigurisht konsultimi do ke qenë fund 2025 e fillim 2026. Dhe kontributi juaj real në këtë pjesë dhe pastaj do shkoj tek Gimi, sepse Gimi profesion ata edhe të pakënaqurit në këtë rast. Universiteti Bujqësor i Tiranës, si vetëm institucion i arsimit lart në fakt që merret me fushën e bujqësisë në tërësi, ka një bashkëpunim shumë të ngushtë, do të thoya unë, në Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, që daton shumë herë në fakt, një bashkëpunim shumë i ngushtë, daton që në vitin 2020 një bashkëpunim shumë intensiv në fakt edhe në përfshirjen e plotë të Universitetit Bujqësor të Tiranës në aspektet të zhvillimit të bujqësisë shqiptare, që me skema kombëtare të trajnimit, dhe cila filloi në vitin 2022, vazhdoi me radhë në vitin 2023-2024, ku Universiteti Bujqësor i Tiranës u angazhua intensivisht me të gjithë ekspertët e vet për trajnimin e fermerëve në të gjitha qarqet e Republikës së Shqipërisë, në aspektet të mbarështimit të bimëve, mbarështimit të kafshëve dhe aspektet të tregtimit të produkteve bujqësore. Pra, i trajnoi jo vetëm fermerët, po edhe stafin e agjencive në varësi të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, për stafin e arebeve ose agjencive rajonale të ekstensionit bujqësor, për të përditësuar ato me të rehat më të fundit në fakt në kontekstin e protokolleve të mbarështimit të kultivimit të bimëve, të mbarështimit të ruajtjes së bimëve dhe protokolleve të rritjes së kafshëve. Ka vazhduar në fakt ky bashkëpunim i Universitetit Bujqësor me Ministrinë e Bujqësisë edhe në vazhdimsi. Ne kemi pasur në ambientet e universitetit 2 takime me vetë Ministrin e Bujqësisë, po edhe me stafin e vet, ku janë diskutuar aspekte të skemës kombëtare, skemës së mbështetjes në bujqësi dhe se cilat janë ato momente që duhen prekur. Në fakt, ekspertiza jonë vjen edhe nga eksperienca që ne kemi nga skema kombëtare e trajnimit që e kemi implementuar ne si Universitet Bujqësor, ku kemi marrë feedback në fakt nga fermerët e trajnuar, po dhe nga stafi i ekstensionit, të cilat janë ato momente që duhen parë dhe duhen përmirësuar në kuadër të skemave mbështetëse që lançon Qeveria Shqiptare nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë. Po ta shohim skemën e këtij viti 2026. Sigurisht duket të jetë skema me financim më të madh, 5.2 miliard lek. Ajo viti 2025 ka qenë total 5.1 miliard, po duke shtuar dhe 2 herë aktet normative gjatë vitit 2025, që ka shkuar në 5.1 miliard. Unë shpresoj që edhe kjo shumë e vënë dispozicion për vitin 2026, është 5.2 në fillim të vitit. Shpresoj që të ketë akte normative që ta shtojnë në fakt që deri në fund 2026 ta kemi më të madhe. Unë do dalëshe pak tek ato që përmendi zoti Guri, tek 3 momentet që janë planifikuar në të skemë për sa i përket të mbështetjes me investime. Shkurt do t'i prek në fakt këto 3 momente. Fakti që është parashikuar në fakt mbështetja e blegturisë, sidomos të imtave, është një risi dhe shumë interesante. Unë shikoj VKM dhe shoh që është 3 milion lek për subjekt për përmirësimin e kushteve, ndërtimin e stallave për të imta. Shumë e rëndësishme sepse ne të gjithë jemi koshient që në 10-15 vitet e fundit kemi një rënje të numrit të krerëve të imta dhe kemi problem rënje numrit të krerëve. Dhe kjo mbështetje unë shpresoj që të japi efektin e duhur në rritjen e numrit të krerëve që mbarështohen në zonat e përshtatme. Dhe momenti tjetër që ka të bëjmë me mbështetjen e fermerëve mekanik të lehtë do të quajmë bujqësore, ne kemi pjesë më të madhe të fermave tona të mesme, të cilat prodhojnë për veten e tyre, natyrisht dhe dalin pak në treg. Dhe çka është më rëndësishme për këto ferma është kosto e madhe e krahut të punës për procese jo shumë intensive bujqësore. Dhe zvendësimi i krahut të punës për shumë me një frezë të lehtë që punon tokun, apo një pajisje që vjel produktin, vjel ullirin për shembull, një pajisje, apo një mekanik tjetër bujqësore që ndihmon apo zvendëson krahun e punës, i ndihmon shumë në fakt fermerët e vegjël dhe të mesëm, të cilët prodhojnë përgjithsisht për vete, po dalin disi edhe në treg. Një nga risit, unë nuk e di të mund ta kesh pyetje edhe më vonë, Granit, një nga risit që shohim të gjitha masat e mbështetjes direkte është fakti që kushëzimi i të qenit fermerëve në kushtet e shoqërisë bashkëpunimit bujqësor, e cila kufizon mbështetjen për arje mbështetjen e plot edhe kur kalon kushti sasiori, sipërfaqe, si krerëve etj, është një risi
mjaft e rëndësishme mendoj unë sepse i nxit ata që të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm, duhet theksuar, kjo është shumë pozitive, kjo ka qenë objekt e diskutimeve tona në fakt në universitetin me Ministrinë e Bujqësisë, që ata duhet nxitur me instrumentat e natyre, pra fermerët, që të mund të bashkëpunojnë midis tyre. Duke bashkëpunuar, ata janë të aftë edhe të marrin mbështetje të kësaj natyre, po nga ana tjetër janë të aftë edhe kur dalin në treg, janë më të aftë dhe kanë më avantazhe kur dalin në treg për shitjen e produkteve të tyre bujqësore apo blegtorare. Zoti Rapaj, do vite kjo pas publicitetit, sepse regjia më kërkon ta mbyll, por para reklamave kam një mesazh promocional, bëhet fjalë për Sedaton Plus, i cili është një suplement bimor, i krijuar për ndihmuar në qetësimin e sistemit nervor, reduktimin e stresit dhe përmirësimin e cilësisë gjumit. Ai përmban ekstrakte natyrale si valeriana, melisa, kamomili dhe pasiflora, të njohura për efektin e tyre relaksues. Sedaton Plus ndihmon në uljen e ankthit, nervozizmit dhe tensionit mendor, duke kontribuar në një ndjesi qetësie dhe ekuilibri emocional. Përdoret shpesh në periudha lodhje, stresit lart ose pagjumësie, pa shkaktuar varësi. Pra, nëse ndjeni shqetësime të tilla, konsumoni një tablet Sedaton Plus. Hapësirë publicitare e mos u largoni nga ekrani i Ora News, do të themi pas pak. Jemi kthyer në studio pas kësaj hapësire publicitare dhe po flasim, po diskutojmë për çështjen e skemës kombëtare, për skemës financimit të fermerëve për vitin 2026 dhe çfarë apo sa përfitojnë fermerët. Zoti Rapaj, ju përfaqësoni Këshillin e Agrobiznesit shqiptar. Sigurisht jeni i njohur, jam i sigurt që keni qenë edhe pjesë e tryezave të konsultimit, po si ju duket kjo skemë dhe me sa mund të keni pasur kontakte, pak mbasi u miratu vendimi i Këshillit të Ministrave me 30 mars, a ka pak kënaqësi qoftë nga fermerë të mëdhenj të vegjël, qoftë nga SHBB e tjera? Kjo skemë është burimi më i madh i financimit që i jepet sektorit si mbështetje për këtë vit. Natyrisht, bie dakord me ato që zëvendës ministri dhe zëvendës rektori folën, që ato janë të vërteta, ato risi që ka kjo skemë. Natyrisht janë marrë parasysh një sër kërkesash të fermerëve, siç ka qenë ulja pragjeve dhe po kështu edhe pragjet e sipërme, rritja e tyre nga vlera, është mbështetja për të rinjt, po përsëri është një risi, mbështetja për njësitë sipërfaqes është përsëri një risi, që më mirë që praktikohet që këtë vit, që viti tjetër tjetë akoma më e lehtë, kur fondet e Bashkimit Evropian do të jenë prezente më gjerë në Shqipëri. Dhe kthehem tek nafta dhe unë bie dakord me faktin që fondet e naftës nuk janë hequr. Fondet janë pa ato sepse skema është 16% më shumë nga viti kaluar. Pra si fonde për naftën janë pa ato. Kemi parasysh edhe fermën tonë që është një fermë komplekse. Ne kemi tokë që përdorim për bimë të arave, kemi tokë që përdorim për frutikulturën, kemi tokë për foragjeret, kemi tokë që përdorim për agrume, për ulli, dhe të gjitha këto së bashku, ferma jonë është komplekse, dhe të gjitha këto së bashku kanë bërë një minimum 3 hektarë. Natyrisht, po ta kishim bërë dhe më pak, më mirë do ishte, por është filluar me 3 hektarshin. Dhe këtu, duke pas parasysh që do të kemi një numër fermerësh dhe presim që të kemi një numër fermerësh më të madh në aplikim, për arsye sepse në blegtori ne kemi një gamë të gjerë fermash që kanë ullur nivelin e tyre të tufës, në numrin e tufës, dhe unë besoj që do të ketë një mundësi për të disbursuar këtë shumë që është vënë këtë vit. Megjithatë, unë e shoh këtë skemë edhe nga pikpamja e konkurrueshmërisë. Natyrisht, këto fonde, këto burime financimi ndikojnë mjaft ndjeshëm te konkurrueshmëria dhe te kostoja e produkteve indirekt. Parë në këtë këndvështrim, unë e shoh në drejtim dhe e krahasoj këtë me ato të kaluarat, skema ka pasur rritje dhe këtë bjem dakord, por duke krahasuar me rajonin, skema jonë është më e ulët dhe nivelet janë nivele krahasuese për të marrë parasysh. Kjo duhet të marrë në konsiderat nga qeveria, nga Ministria e Financës veçanërisht dhe nga ata që bëjnë skemën, sepse nëse në Kosovë është gati 2 fish mbështetja direkte. Në Maqedoni është po kështu më shumë, në Serbi më shumë akoma, në Bashkimin Evropian akoma më shumë. Në këtë këndvështrim
ne dalim të zbuluar përsa e përket konkurrueshmërisë. Fakti që ata e mbështesin më shumë me grande nëpërmjet skemave, se kjo është e ligjëruar se s'ke çaj bën as me seftën, është një element mjaft i rëndësishëm që duhet parë në vijimësi që ne të afrohemi dhe me që pa afrohemi dhe të unifikojmë mënyrën e dhënies me Bashkimin Evropian dhe me rajonin, ne do të shkojmë me objektivin afatshkurtër që të kemi një unifikim dhe të afrohemi në sasi në mbështetjen që i bëjmë fermerëve tanë në këtë përmes kësaj skeme. Kjo është e para dhe e rëndësishme që ne kemi si objektiv tonin dhe kërkesën tonën të vazhdueshme. Është kërkesa e dytë, jona, ka të bëjë me çështjen e informalitetit. Informaliteti Ministria e Bujqësisë e zgjidhi në një farë mënyre ose e lehtësoi në një farë mënyre duke njohur grupimet. Kjo skem nuk i njeh grupimet. Dhe duke mos njohur grupimet, ne do të kemi një vështirësi në numrin e fermerëve të paformalizuar që përfitojnë nga kjo skem. Dhe ka ardhur koha që ne të mendojmë edhe për këtë grupim fermerësh të paformalizuar. Nga kjo skem, fermerët e paformalizuar nuk përfitojnë. Sepse kuptoj duhet kesh niptin, duhet kesh disa kristere që të përfitosh nga kjo. Ndërsa grupimi është një element që duhet parë. Mendimi im dhe propozimi im i Këshillit Agrobiznesit ka qenë që kjo të ligjërohet, ose ta mendohet ligji për shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor dhe të njihen grupimet si njësi juridike, siç njihen SBB-t, ose të gjendet një mënyrë e tillë, duke u diskutuar me ekspertët e BE-s, që ne të njohim këto grupime. Në të kundërt, ne do të kemi vështirësi me këtë grupim kaq të madh pa formalizuar, duke mos i mbështetur. Kjo do të na sjell ato fenomene që ne i kemi vënë re, shpesh këtyre fermerëve për arsye të kostos të lartë, problemeve të cilësisë, mungesës së certifikimit, ju ngjetet shpesh prodhimi i pashitur në tregjet formale, në tregjet ekzistuese. Më fal, Gimi, pavarësisht grupim apo fermer tek, këta nëse grupohen, nuk mund të grupohen, po s'patë një NIP, besoj. Formalizimi nuk është problem nipti, një NIP fermer, ja? Nuk është problem për gjithë grupin apo. Këtu nuk është problem nipti, këtu problem është që ne të njohim si entitete. Dhe propozimi jon ka qenë që ky ligj i 2012-s që ka dalë për mbështetjen e SBB-ve dhe për mbështetjen e kooperimit duhet amenduar me kohë. E kam përmendur, do vazhdoj të përmend derisa të gjejmë zgjidhje. Ju gjen një zgjidhje provizore, por zgjidhjet provizore janë të tilla që ja erdhi një moment kur proceset e integrimit po ecin shpejt dhe BE nuk t'i njeh. Dhe në këtë moment ndodhemi përpara vështirësisë që ç'do bëjmë me këtë grupim, në mënyrë që nga kjo skem të përfitojë edhe ky grupim. Ky është qëndrimi jon për këtë. Besoj do kemi edhe qartë. Nëse mundem të them diçka për sa i përket grupimeve, ecja shpejt drejt Bashkimit Evropian, që ju e përmendëm me shumë të drejtë, na detyron që neve dhe ne jemi duke përgatitur një ligj i cili është ligji i tregut përbashkët, organizatave tregut përbashkët, Common Agriculture Organizations, i cili në një farë mënyrë rregullon pikërisht atë që kërkoni juve. Është një ligj që cili neve po e finalizojmë dhe që besoj brenda vitit 2026 do të jetë në funksionim, i cili shndron organizatat e prodhuesve, pra të formalizon organizatat e prodhuesve dhe i shndron ata në një mundësi për të përfituar një pjesë të faturës së shitjes së tyre në si shpërblim ose në këmbim të një plani biznesi, zhvillimi, investimesh që ata duhet të zhvillojnë në grupin në të cilën ata janë të grupuar. Pra, ekziston një instrument ligjor i cili është në përputhje me Bashkimin Evropian pikërisht për t'i dhënë përgjigje këtij shqetësimi që ju e ngrini në mënyrë të vazhdueshme me shumë të drejtë. Do doja të shtoj diçka në lidhje me naftën granit. Në kuadër të mbështetjes bujqësisë, një politikë e caktuar implementon një instrument caktuar në fakt, duke pas parasysh që do të ketë impakt në rastin naftës, reduktimin e kostos së inputeve dhe reduktimin e kostos totale të prodhimit bujqësor në përgjithësi.
Tani, vitin e kaluar, apo 3-4 vite rreshtë, fermerët aplikoni për përfitimin e naftës, vetëm me AMTP-n, apo jo, dhe duhet deklaruar të qendrat tek drejtoritë e bujqësore në rreth, që X hektarë mbjell me misër, X hektarë me ullinj e kështu me radhë, dhe s'kishte instrument kontrolli nëse vërtet fermeri këtë sasi ose sipërfaqe tokë e mbilte me kultura apo jo. Dhe përfitonte opshe, po them, sasinë e naftës. Pra, është vështirë që ne të mendojmë që kjo sasi nafte e përfituar 3-4 vite me radhë ka shkuar pikërisht në bujqësi. Dhe merrte në 2 vitet e fundit në llogari bankare, mos gaboj, e merrte sasi nafte. Pra, duke mos pasur instrumenta për ta kontrolluar që kjo sasi nafte shkon pikërisht për bujqësinë, heqja e kësaj dhe materializimi i saj në forma të tjera, si është rritja për pagesa direkte apo 10% autofaturave, për mua është gjetje e drejtë, sepse në rasti i mbështetjes pagesa direkte për mbështetjen për sipërfaqe hektar, për kulturë, për sipërfaqe të kultivuar, dhe unë jam i sigurt që agjencitë në varësi të ministrisë do të kontrollojnë, do kenë instrumenta për të kontrolluar nëse ky grant i marrë, kjo mbështetje direkte, a shkon vërtet për sipërfaqe të kultivuar apo jo. Pra kemi dy momente, në rastin e naftës, ishte vështirë të kontrollohej që a përdori për bujqësi apo jo, në rastin e pagesës direkte, duhet kontrolluar që të shkojë vërtet për sipërfaqe bujqësore të kultivuar. Pra është më e lehtë për ta parë në këtë kontekst se sa në rastin e naftës. Kështu që unë si ekspert kam bindje që heqja ose dhënia e naftës 3-4 vite të fundit ndoshta nuk ka dhënë impaktin e duhur pikërisht në reduktimin e kostos së prodhimit bujqësor. Ose për mos të qenë thjesht një instrument social, për mbështetje sociale vit pas viti për fermerët, po të ketë impaktin e duhur në reduktimin e kostos së prodhimit bujqësor. Për të respektuar sigurisht edhe ata që na ndjekin, kam një pyetje. Besoj me shumë interes, du tjetë edhe për personin që pyet, por edhe për shumë të tjerë. Një pyetje thot, këto faturat, a duhet të paguhen edhe sigurime shoqërore që të merr 10%, pra pyetja du tjetë që a du të kemi të paguara pa tjetër sigurimet që të përfitojmë 10%, këta që shesin, që kanë autofatura. Besoj bëhet fjalë për NIP fermeri. Okej. Megjithatë mund të rishkruaj për detaje zotëria, e falenderoj që na ndjek. Në radhë parë faleminderit për pyetjen. Së dyti, pagesa sigurime shoqërore është një element dhe një detyrim një element i cili siguron jetesën, por siguron edhe një pension në të ardhmen, pra ky është elementi themelor. Sigurisht që mbështetja, skema e mbështetjes, midis dokumentave që do të kërkoj, si që ka ndodhur dhe në vitet e kaluar, do të kërkoj edhe sigurimet shoqërore për periudhën korrente. Por për NIP të fermerin në këtë rast, se kjo është dallim. Atëhere, për sa i përket faturave, faturat janë një instrument fiskal, i cili lidhet me tatimet, dhe i cili nuk ka një të themi lidhje me sigurimet shoqërore. Pra, faturat, juve keni një NIP fermeri, keni një autofatur, e cila lëshohet nga grumbullusi, nga tregtari i shumicës, nga agrobiznesi, nga eksportusi, i grumbulloni këto fatura dhe në fund fare shkoni tek tatimet, thoni këto janë faturat e mia të vitit. Unë, themi, fermeri Fatmir Guri, kam këto fatura, llogarinë bankare, kalon në llogarinë bankare. Sigurisht fatura lëshohet kur ti ke një NIP. Kur ke NIP të fermeri, sepse do vihet emër mbi emër NIP të fermeri. Dhe në fakt, unë pa qenë ekspert financash fare, do doja t'ju akujtoja gjithëve që të paguash sigurimet për NIP të fermeri është një shumë e vogël vjetore, nuk është diku te 5-6.000 lek të reja në vit në mos gaboj është, dhe që dikur, me gjithse shumë minimalist, do të përkthejt në një pension shumë të vogël. Pra edhe kostoja e sigurime nuk është si kur ke biznes që është paga minimale 50.000 lek tashmë me vendim Këshillit Ministrave të vitit kaluar në mos gaboj, apo këtij viti. Ta detajojmë pak skemën? Okej. Atëherë, pagesa direkte në bujqësi dhe blegtëri është si më poshtë vion, thot vendimi i Këshillit Ministrave, pra skema kombëtare, skema pagesa direkte. Në vlerën deri në 12.000 lek për krerë, për tufën, bazë matrikulluar, kafshë riprodhuese, për fermer aplikant,
me jo më pak se 5 krerë lopë dhe ose mëshqera. Kjo ka qenë 10 krerë në mos gaboj, deri Ka qenë 10 krerë dhe ka qenë 10.000 lekë për krerë. Pra, kemi kaluar 5 krerë, kemi rritur numrin e përfituesve, kemi ullur pragjet minimale dhe kemi rritur vlerën e përfitimit për krerë. Kush është arsyeja që qëndron pra? Për së pari, mbështetja e sektorit. Ju thash që në fillim, është një sektor shumë sfidues, ka nevojë për një mbështetje, por ama ka gjithashtu nevojë edhe për të qenë në radarin e atyre e sigurisë ushqimore dhe të instrumentave të kontrollit të shtetit shqiptar. Çfarë dua të them me këtë? Për herë të parë, në skemën direkte këtë vit, neve përdorim ato që quhen kushtëzime. Këtë vit neve i kemi pa penalitete, vitin tjetër do të jenë në mënyrë graduale, do të bëhen të detyrueshme. Çfarë janë këto? Sa do të pyesja, çfarë do të thotë kushtëzime në këtë rast? Okej, çfarë do të thotë kushtëzime? Kushtëzimet janë disa praktika të mira bujqësore dhe blegtorale, të cilat neve kërkojmë që t'ja bëjmë pjesë të punës së përditshme fermerit, blegtorit, me qëllim nga njëra anë rritjen e sigurisë ushqimore të produkteve që ai prodhon në fermë apo në stallë. Që do të thotë një mbajtje më e kujdesshme e regjistrit të fletores fermerit për pesticidet apo për produktet e tjera të mbrojtjes bimëve dhe që nesër pas nesër krijon një zinxhir sigurie ushqimore nga ferma deri te konsumatori final, kushte më të mira të mbarshtimit në fermë, pra në stallë, të cilat prodhojnë në fund fare siguri të rritur ushqimore për konsumatorin. Në këtë mënyrë, kjo nuk është një skemë e cila mbështet fermerin, por e bën fermerin, e çon fermerin në një stad tjetër të sigurisë ushqimore dhe në një kontratë të re sociale me pjesën tjetër të shoqërisë. Sepse duhet të bijmë dakord për diçka. Sot neve prodhojmë për tregun shqiptar. Dhe kemi eksportet, dhe themi kushtet e eksportit. Në 2030 nuk do të ketë më 2 tregje. Do të ketë vetëm një treg, tregu i përbashkët. Dhe në tregun e përbashkët, neve duhet prodhojmë me ato kushte edhe për konsumatorin shqiptar. Dhe detyra jonë e qeverisë shqiptare, e Ministrisë së Bujqësisë, është që në mënyrë graduale neve të bëjmë këtë proces të bashkëshoqërimit të fermerëve, të blegtorëve, drejt këtij standardi të ri. Sepse ndryshe, ata do të humbin konkurrueshmërinë nesër. Ta themi më thjesht, si do të më kushtëzosh? Pra, unë kam 3 hektar serë, ose tokë duhet të mbjell domate. Përfitoj për hektar e tjera dhe ti më jep parat. Cilat janë kushtëzimet? Çfarë do të ndodhi mbas parave? Atëherë, unë do të kërkoj që në vitin korrent, pra në vitin në të cilën unë të kam mbështetur, 26 në vitin në fjalë, po këtë vit neve jemi pa penalitete, në vitin 2026 ti të kesh mbajtur një fletore produkte së mbrojtjes së bimëve, e cila ka disa karakteristika të caktuara. Dhe kjo fletore produkte së mbrojtjes së bimëve është një siguri që në fermë janë përdorur ato preparate, të cilat janë të lejuara. Në qoftë se produkti më vonë del që ka dhe preparate të tjera, atëherë ka, themi, fillon ose të kemi problematik të një siguri ushqimore e cila ndiqet në një drejtim tjetër. Për shembull, nuk do mund të aplikoj në 2027-ën nëse penalitetet nuk janë parashikuar akoma si vjet, sepse këtë vit e kemi grace period, pra e kemi pa penalitete. Do të në udhëzimin që do dalë shumë shpejt, do të përcaktohen se cilat mund të jenë penalitetet, përsa i përket atyre të cilët do të jenë shkelësit dhe mënyrën se si neve do ta kontrollojmë këtë gjë. Por, për te i kësaj, unë nuk besoj që elementi kryesor i analizës tonë duhet jetë penaliteti. Elementi kryesor i analizës tonë
ajo që është e reja, është që neve i kërkojmë një nivel të shtuar sigurie ushqimore, një nivel të shtuar të kujdesit të fermerëve dhe të blegtorëve për prodhimin dhe për produktet që ata prodhojnë për konsumatorin shqiptar dhe por edhe për eksporte. Me qenë se jemi po tek gjedhët, për pjesën mbi 50 krerë, pra 5 deri në 50 është 12.000 lek, për pjesën, pra subvencioni, për pjesën mbi 50 krerë, masa e përfitimit zvoglohet në 50%, përjashtuar rastet e aplikantëve me status të shoqërive të bashkëpunimit bujqësor, ato SHBB-t. Edhe ju mund të ndërhyni se unë kisha qejf të diskutoni për çdo pikë me qëllim që çdo fermer i mundshëm apo blegtor që na ndjek të jetë sa më i qartë për skemën. Në vlerën deri 1.500 lek për krerë, për tufën, bazë matrikuluar, kafshë i prodhuese, për fermer aplikant, por jo më pak se 50 krerë dele dhen ose dhi. Mbi 300 krerë, masa e përfitimit zvoglohet me 50%. Pra, jo më pak se 50, nga 50 deri në 300 krerë të imta, është masa 1.500 lek për krerë dhe mbi 315, 50% më pak, përveç SHBB-ve që e përfitojnë 100%. Që ka qenë 1.200 vitin e kaluar dhe ka shkuar 1.500 si vjetë. Po, në këtë rast, a ka ndryshim kufirit? Ka qenë 2 fish më i lartë kufirit, ka qenë 100, ka shkuar 50. Pra i që kishte 99 dele ose dhi nuk përfitonte, nuk aplikonte dot, ndërsa tani me 50. Gimin, si e sheh, si e gjykon? Ulja pragut është një mas në drejtimin e dur. Këtu tash do të lind një vështirësi, sepse të gjitha fermerët që kanë më pak krerë, nuk kanë 100 krerë timta, por kanë 50, nuk kanë 10 krerë lopë, por kanë 5, nuk kanë aplikuar ndonjëherë. Dhe kanë aplikus, do të jenë aplikus për herë të parë. Mund të kenë aplikuar sepse para disa vitesh lejoj, mund të ketë 7-8 vjet, 10 vjet që po ka disa vite që nuk kanë aplikuar. Krerë ose 100. Kështu që ne na del të tyrë që këtyre t'ju japim një asistencë shumë të kualifikuar dhe mjaft të afër tyre në mënyrë që t'i nxisim ata për të aplikuar. Është shumë e rëndësishme që të gjithë ta vlerësojmë këtë, ne si sektor privat, si Këshilli Agrobiznesi, kemi vënë këtë në objektiv në mënyrë që t'i informojmë këta lidhur me këtë ndryshim, me këto ndryshime që ka skema kombëtare. Ka një mendësi ku thuhet që me kaq pak subvencion sa ç'është, me 12.000 lek apo me 1.500 lek sa ç'është për timtat, për krerë, nuk është se është në një përfitim i madh. Përkundrazi, ne duam të nxisim dhe ju bëj thirrje fermerëve që të aplikojnë sepse koha e harxhuar, koha e përdorur për të bërë këto dokumenta është mjaft e shkurtër dhe shumë limituar dhe shumë dobipruese, sepse fitohet më shumë nga ç'e mendon dhe nga ç'e koncepton në këtë, sepse është shumë e rëndësishme që ne të bëhemi pjesë e procesit, sepse ky proces pastaj do të ketë edhe benefite të tjera. Prandaj këmbguli në këtë. Kjo ka qenë një kërkesë e plotësuar nga ana jon. Ne kemi bërë edhe një propozim tjetër që nuk na është marrë parasysh. Kemi bërë propozimin që për cilësinë e parë dhe për premion ne të kishim një skemë të posaçme të veçantë, në mënyrë që ne t'i kushtojmë rëndësi cilësisë dhe standardit produktit. Për gjitha natyrat, për natyrat dhe jo shtazore. Dhe ne duam qumshi kryesisht dhe nuk na u marr parasysh, por ne do të këmbgulim në këtë, është një domosdoshmëri që ne të mbështesim cilësinë, sepse cilësia është edhe sasi, është edhe vlerë. Ka dhe një moment tjetër që ne s'kemi qenë dakord me këtë, këtu në këtë skemë, në këtë vendim qeverie thuhet që nëse te i kalohet shuma e programuar për masën, atëherë zbritet në mënyrë proporcionale përfitimi për gjithë të fermerët. Unë do mendoja që ta shkronin ndryshe këtë. Nëse nuk plotësohet shuma e programuar, ose te kalohet ajo, përmes akteve normative, kjo shumë do të plotësohet, që zakonisht është bërë kështu, por të shkruaj edhe të shkruaj që të kishte, ndoshta ndjehemi më ngrohtë, ndjehemi më mirë, kur garantohemi në këtë lloj forme. Megjithatë, teknikët legjislativ kanë atë kufizimin e tyre, financa ka ato kufizojnë para. Ka ato po nuk i shkroj, nuk i firmosin, nuk është se por e rëndësishme është që
ne të jemi më ferm me fermerët, më dashamirës me ta në kuptimin që ne e bëjmë që e bëjmë, realizohet që realizohet, përse dhe mos e shkruajmë. Sepse kjo është Në vitet e fundit, zoti Rapa, ju e dini, çdo vit pagesa ka qenë 100%. Dhe çdo vit është plotësuar me akte normative gjatë vitit. Por, kushtet buxhetore kërkojnë që neve të qëndrojmë strikt në disa element të cilët janë të tillë edhe kështu që nuk mundemi të parashikojmë elemente të cilët nuk janë të parashikuar që në fillim të vitit në buxhetin që miratohet në nëntor. Pra janë element sigurisht që vlerësimi edhe dëshira është aty. Unë e thash këtë se jam vetë profesionist i kësaj pune dhe di, dhe ndaj nuk ka të tjerë që janë krameje, që e kërkojnë këtë me insistim dhe natyrisht unë i kam mbështetur dhe do vazhdoj të mbështes në këtë drejtim. Por, është e rëndësishme që një gjë që ne realizojmë, është e mira të mos e kufizojmë edhe me këto masa. Përsa i përket skemës mbështetjes për hektar, unë do mendoja që Ministria ka një program për digitalizimin e parcelave, dhe unë do mendoja që ky program duhet të eci paralelisht me këtë skem, sepse nëse nuk ecën paralelisht, ne do ta kemi shumë të vështirë për ta kontrolluar këtë mas, dhe mund ndodh ajo që tha dhe zëvendës rektori që ne po se kontrolluam dot mund mos realizojmë edhe objektivin. Mos efektin e duhur. Dhe pikërisht për këtë duhet me çdo kusht që digitalizimi i parcelave të vazhdoj me shpejtësi dhe të dyfishojnë forcat përsa i përket masës realizimit të tij. Në këtë mënyrë ne realizojmë shumë mirë dhe do jetë shumë atraktive dhe për fermerët dhe për gjithë subjektet në bujqësi që do të përkrajnë këtë mbështetje të drejt për drejt për hektar. Përsa i përket kësaj, pikërisht arsyeja pse neve e integruam këtë vit është pikërisht sepse duam që ta bashkërendojmë me sistemin LPAS për digitalizimin e parcelave, i cili do të jetë sistemi që do të kontrollojë në kohë reale parcelat e mbjella, sipërfaqet e mbjella dhe lidhjen e tyre me secilin prej fermerëve. Por kjo është një punë e cila është një kantier goxha i rëndësishëm, por i domosdoshëm për vitet në vijim për bujqësinë. Po nëse keni informacion në çfarë fazë jemi tani me digitalizimin? Neve kemi nisur një procedurë pilotimi në zonë e Beratit, i cili ka nxjerrë problematika të terrenit, të cilat e bëjnë procesin edhe më sfidues, por përtej kësaj është një proces i cili ka parsinë dhe prioritetin maksimal dhe numër 1 në të gjithë aksionet e Ministrisë Bujqësisë. Do shkojmë një hapësirë tjetër publicitare e kthehemi pas pak direkt me ju, zote. Faleminderit. Kapa, më falni, reklama e kthehemi pas pak. Jemi sërish në alert në këtë pjesë të tretë, do të vazhdojmë të diskutojmë për skemen kombëtare, pra skemen financimin direkt në bujqësi. Zoti Kapaj, më desh të ndërprisja për shkak të reklamave. Do të merre në fakt aty ku e la zoti Rapaj, ulja e pragut të poshëm në gjitha momentet e mbështetjes, si për fermerët, si blegtorët, fermerët që merren me kultura bujqësore, ata që merren me bledh dhe kështu me radhë, fut një numër të madh fermerësh i bën ata kandidat potencial për të aplikuar për të përfituar nga skema. Unë jam dakord me zotin Rapaj që pjesa më e madhe e tyre mund të kenë një uri të cunguar apo të kufizuar për sa i përket aplikimit në skemën mbështetje, mund të ketë raste që dhe s'kan fare një uri të sa natyre. Kështu që fushata për ta promovuar skemën, për të shkuar te fermeri, në çdo qark apo në çdo drejtori bujqësie apo në çdo zonë ku kultivohet me intensitet produktet tokat bujqësore, ku ka intensitet mbërështimit të kafshëve, dhe promovimi i kësaj skeme do të ishte shumë i rëndësishëm në fakt, në mënyrë që edhe këta fermer që rezultojnë nga ky prag i ulur si kandidat potencial të merren një uri të duhura për të aplikuar. Unë nuk kam informacion nëse do të bëhet aplikimi nëpërmjet Jolbenis apo në agropikat apo në drejtoritë të bujqësisë, ndoshta del më vonë nga ana e ministrisë. Do bëhet nëpërmjet Jolbenis, por do të asistohen në drejtoritë e bujqësisë
në arebet, në gjithë sebet të cilat janë të shpërndarë në gjithë vëndin, dhe në agropika. Po unë mendoj që du të ketë një fushat promovimi në fakt, Këshilli i Agrobiznesit është këtu, me gjithë networkun e vetë, universiteti është aty, për të patur një fushat promovimi si skeme tek fermerët për pare se të filloj procesi ose të hapet si aplikim. Dua të sqaroj pse e kërkoj këtë, dhe më vjen mirë që më mbështeti dhe zëvendës rektori, e kërkoj këtë me një qëllim të caktuar. Ne duam ta disbursojmë të skem sa më shpejt që të jetë e mundur. Dhe t'i kërkojmë qeverisë të ushtrojmë presion për të marrë akte normative sa më shpejt që të jetë e mundur. Nëse ne nuk disbursojmë këtë fond që kemi dhe nuk e disbursojmë këtë në kohë, ne nuk kemi mundësi, nuk kemi logjik për të kërkuar një akt normativ për të shtuar fondet të tjera. Ky është qëllimi që unë kërkoj dhe po kam ngul fort dhe u bëj thirrje fermerëve që ta disbursojmë këtë sa më parë, që t'i kërkojmë qeverisë, Ministrisë Financës, t'i kërkojmë me akt normativ të plotësoj ato mangësi që ka kjo skem në buxhetin e vet. Në fakt, edhe këtë emision sot e ndërtova për t'ju dhënë informacion për ta promovuar skemën dhe për t'ju dhënë informacion fermerëve, blegtorëve dhe jo për t'i bërë PR Ministrisë Bujqësisë, këta edhe nuk paguhen. S'kan buxhete për PR, të paktën për media, kështu që nuk ishte qëllimi e ministria në këtë rast, por fermerët, dhe me qenë se jemi këtu një ndër sektor, në fakt që ka njohur zhvillim në vitet e fundit, është bletaria. Dhe thuaj se çdo vit ka pasur shtim të numrit të kosherëve dhe të prodhimit të mjaltit. Dhe është menduar edhe këtu një ndryshim drastik në fakt do thoja në përfitim të fermerëve, dhe thot për mbashtimin e bletarisë, thot VKM-ja, në vlerën deri në 2.000 lek për zgjua për fermerët aplikant me jo më pak se 25 zgjoje. Pra është ullur numri, ka qenë minimumi 50 zgjoje dhe është dyfishuar pagesa nga 1.000 lek në 2.000 lek për koshere për zgjua. Kjo është një prej skemave e cila ose një prej masave që nuk lidhet domosdoshmërisht vetëm me bujqësinë në termin e prodhimit të mjaltit. Lidhet me bujqësinë edhe në termin e efektit të jashtëzakonshëm që bleta ka në polinizimin dhe në ruajtjen e parametrave mjedisorë në bujqësi. Dhe për këtë arsye, për ne është shumë e rëndësishme që këtij sektori t'i japim realisht vendin që meriton në të gjithë zinxhirin e zhvillimit bujqësor, duke i mbështetur më shumë dhe duke kërkuar rritje, neve flasim sot për rreth 450.000 zgjoje, për rritjen e tyre në 600.000 në vitet në vijim, pikërisht për këto dy efekte kaq të rëndësishme. Qartë, një tjetër risi është edhe pagesa për dosat dhe paradosat të matrikuluara në vlerën 7.000 lek për krerë, parados ose dos, për fermer aplikant, me jo më pak se 5 krerë pra dosa ose paradosa. Nuk di ta bëj krahasimin me vitin kaluar, pra s'ka krahasim sepse nuk ka qenë. E cila vjen nga diskutimet dhe kërkesat që fermerët kanë patur në takimet me Ministrin e Bujqësisë dhe me stafin e Ministrisë Bujqësisë. Më falni, në lidhje me bletët, për pjesën mbi 150 zgjoje, masa zvoglohet pra me 50% nga 2.000 në 1.000 lek, përjashtuar por rastet e SHBB-ve, pra të aplikantëve si SHBB, me status SHBB-je. Po kështu edhe për dosat mbi 100 krerë, masa e përfitimit zvoglohet me 50%. Për kontrollin biologjik, diçka shumë e rëndësishme në fakt në lidhje me sigurinë ushqimore, për kontrollin biologjik dëmtuesve të perimeve, domate, speca, tranguj në sera dhe ose lulështry dhe në tunele plastike, masa e përfitimit është 70% e vlerës totale të faturave tatimore për blerjen e materialeve biologjike, po e lexoj përfshir insektet e dobishme, por jo më shumë se 40.000 lek për dynym në rastin e 2 mbjelljeve në vit. Më duket vlerë mirë për dynym 40.000 lek të reja, gjithsesi e dua një koment nga ju. Kush do ta nisë? Mund ta nis unë. Ky është, të themi, është një prej masave të themi më të rëndësishme në cilën neve kemi vendosur të themi prioritet absolut për dy arsye.
Ju e thatë që neve kemi, kjo është e rëndësishme përsa i përket sigurisë ushqimore, por kjo është e rëndësishme gjithashtu për sigurinë ushqimore pa tjetër, por për për produkte të cilat përbëjnë themi pjesën më të rëndësishme të eksporteve tona sot. Pra neve duhet të ndërtojmë një qasje në të cilat fermerët e serave duhet jenë fermerë të elitës, të cilët prodhojnë produkte të sigurta në tërësinë e tyre nëpërmjet këtyre metodave të avancuara. Sigurisht që produktet e tyre janë të sigurta, por neve i krijojmë të gjithë mundësinë për të kaluar në një nivel tjetër teknologjik, që është një nivel elitar teknologjik, por që është e niveli i cili do të dalloj produktin ton nesër nga produktet e tjera për të rritur konkurrueshmërinë e tij. Do të shtoja diçka këtu në lidhje me këtë. Unë gjykoj këtë prezantimin e kësaj mase për mbështetjen direkte në masën 40.000 lekë për 2 nymë, shumë të rëndësishme në fakt. I referohem për shembull klasterit të prodhimit të lule shtrydheve, unë vi nga zonëve dhe e njoh shumë mirë. Numri i madh fermerësh punojnë në kultivimin e lule shtrydheve dhe dalin në treg, shumica prej tyre. Dhe një nga problemet që ata kanë pasur, të paktën 2-3 vitet e fundit, ka qenë pikërisht kosto e madhe e materialit biologjik që ata përdorin në kuadër të mbrojtjes së integruar biologjike nga dëmtuesit në tunelet plastike të kultivimit të lule shtrydheve. Ka qenë një kosto e lartë, ka qenë e lartë edhe vjet, vazhdon të jetë e lartë dhe si vjet, dhe prezantimi i mbështetjes në këtë vlerë për 2 nymë, sidomos për këtë klaster, për klastrin e lule shtrydhes, por edhe për gjithë ata që merren me kultivimin e perimeve me sera, unë besoj është shumë e rëndësishme. Me këtë vlerë, nuk e di se sa i sakt jam tani, unë mendoj që mbulohet e gjithë kostoja e përdorimit të kontrollit biologjik të dëmtuesve, në fakt gjatë gjithë sezonit. Dhe 70% thotë, vetëm nëse do luajnë me faturat, pastaj mos ja çojmë mendje. 70% thotë, po për 2 nymë besoj që 4 milion lekë të vjetra për ta thonë se kanë 40.000 lekë për 2 nymë për hektar nuk është pak. Nuk është pak, do të 4 milion për hektar. Kështu që kjo është një masë që unë gjykoj shumë të rëndësishme dhe e përgëzoj në fakt vënien e kësaj mase për mbështetjen e kontrollit biologjik në fakt, jo vetëm të gjithë fermerëve që merren me kultivimin e perimeve në sera. Kjo është vazhdim, kjo masë është vazhdim edhe me fermën organike edhe me Global Gapin, që përsëri janë përfshirë në skem edhe për ata individ, edhe për grupimet, ka një rritje të shumës si vjetë. Ne këtu propozuam, pikërisht këtu propozuam të shtohej masa për cilësinë për njësi të prodhimit, por njëkohësisht propozuam dhe një paragraf tjetër, që prap nuk na u mor parasysh, që njësitë e menaxhimit të cilësisë në subjektet tona të kishin një mbështetje siç është bërë kjo mbështetje për materialin biologjik. Domethënë të mbështetet edhe këto grupime. Janë zemra që kontrollojnë dhe mbështesin cilësinë dhe standardet në kompani. Disa nga kompanitë e fuqishme i kanë këto njësi, por kompanitë tjera që startupet e sapo nisura nuk e kanë mundësinë për të mbështetur 4-5 veta që duhen për njësinë e menaxhimit të cilësisë brenda kompanisë, brenda njësisë prodhimit. Është domosdoshme ta mbështesim dhe këtë për arsye sepse çështjet e cilësisë dhe standardeve do të na dalin pastaj në proces si probleme që ne mund të humbasim shumë tepër se një kamion i kthyer ndoshta mund të bëj dëm për disa nga këto njësi që ne mund të mbështesim. Problemet që lidhen me cilësinë dhe standardet kanë qenë dhe do të vazhdojnë të mbeten për ne një fokus kryesor, sepse e përsëris cilësia dhe standardet janë e ardhmja që ne do të na përballet shumë shpejt. Dhe me qenë se i përmendet, për firmat organike, për periudhën kalim, vitin e parë në vlerën 100.000 lekë, në vitin e 2 150.000 lekë, në vitin e 3 150.000 lekë dhe 200.000 lekë për fermë të certifikuar, për implementimin dhe certifikimin Global Gap, përfshirë mbulimin e kostave të analizave të produkteve në perime, fruta, arroz, shullinj, agrume dhe kultura tjera bujqësore të certifikuara, në masën 50% të vlerës totale të faturës, por jo më shumë se 175.000 lekë për sipërfaqe jo më pak se 1 hektar për certifikim individual, 500.000 lekë për sipërfaqe jo më pak se 3 hektar në ambientet mbrojtura dhe jo më pak se 10 hektar në fushë të hapur për certifikimin në grup me minimumi 10 fermerë përfshirë, 700.000 lekë
për sipërfaqe jo më pak se 15 hektar në ambientet brojtura dhe jo më pak se 30 hektar në fusht hapur për certifikim në grup me minimumi 20 fermer të përfshirë. Në vlerën 10, kjo është tjetër. Pra, shuma relativisht të vlefshme. Këto janë shumë të vlefshme që ne do t'i harxojmë sepse kemi pasur në të kaluarën, kemi pasur pak aplikime në këto masa, por është e rëndësishme që këto masa ne t'i shfrytëzojmë maksimalisht në mënyrë që të rrisim edhe shumën e programuar për këto masa, për të treja masat, për bletarin, për masën e materialit biologjik, për certifikimin Global Gap dhe për fermën organike. Ne duhet të arrisim shumën në këto zëra, në këto masa, për arsye sepse këtyre ju përket e ardhmja. Kemi edhe 2 pika tjera, në vlerën deri në 10.000 lek për hektar për sipërfaqet bjella me kultura bujqësore, sipërfaqja totale për cilën aplikohet duhet jetë jo më pak se 3 hektar, për sipërfaqe mbi 10 hektar masa e përfitimi zvogëlohet në 50%, përjashtuar rastet e aplikantëve SHBB. Me qenë se shkojmë dhe pak të peshkimi, është një pikë besoj mjaft të rëndësishme. Pa shkuar të peshkimi, këtu duhet të theksojmë dhe të sqarojmë dëgjuesit që nuk ka rëndësi se mos kujtojnë që është 3 hektar vetëm për një kulturë, por kjo është 3 hektar edhe për gjithë fermën, për bimtarave, për pemtarin. Po, pra një fermer ka 3 hektar pavarësisht çfarë ka kultivuar. Pavarësisht çfarë ka kultivuar, po. Nga gjitha këto sipërfaqe dhe prandaj është e rëndësishme që këta që kanë ferma, këtë mas ta kenë në qendër të vëmendjes dhe ta aplikojnë që të gjithë, sepse është një masa më e lehtë për të disbursuar në fund vitit. Duhet kemi parasysh diçka që do të jetë edhe diçka tjetër. Kjo është masa bazike në vitet në vijim. Ajo që dua të them, me që ju e përmendët ose i kaluat pothuajse të gjitha masat, do diskutojmë pak edhe për akvakulturën. Kjo skem është një skem e cila në vitet në vijim, në thelbin e saj nuk ndryshon më. Pra këto masa janë masa të cilat neve na çojmë përpara drejt vitit 2030. Sigurisht që mund të ndryshojnë, me të drejtë zoti Rapa e tha që pse nuk e ulën dhe i qik jo 3 hektar, po ta bënim pak më pak. Pra, në varësi të mundësive buxhetore, neve mund të ulim apë nivelin minimal, nivelin maksimal, por skema e masës nuk ndryshon më. Pra, tani e tutje, masa do t'jetë për mbështetje direkte për hektar. Dhe vlera do t'jetë një vlerë e cila mund të ndryshojë, mund t'jetë pak më e madhe, sipërfaqja minimale mund t'jetë më e vogël, sipërfaqja maksimale mund t'jetë më e madhe, pra këto element ndryshojnë. Por formati i skemës nuk ndryshon më. Por nëse ne objektivi jonë do t'jetë të bëhemi me rajonin, sepse Kosova jep 2 fishin e subvencionit për njësi. Një vlerat mund ndryshojnë, po drejtime. Vlerat mund ndryshojnë në bazë të buxheteve, por nuk ndryshon filozofia e masës. Koncepti i zbatimit është po ky. Ka dhe diçka tani, kur u qua për shembull përgjedhët, kur shkoi numri në 10, Ministria e Bujqësisë në atë kohë argumentoi që u kërkua nga Bashkimi Evropian, sepse sigurisht ferma të vogla me 5 lop, 6 lop, ti mund mos i kesh gjitha nën kontroll në raport gjithmonë me shëndetin e kafshëve dhe sigurinë ushqimore, dhe bën sens në fakt. Tani, kur ulet në 5 krerë, për shembull, a ka pas një konsultim më bëhen, qofse vërtet ka qenë i vërtet pretendimi atëhershëm i Ministrisë? Duhet kemi parasysh diçka se në mënyra ose në periudha të ndryshme, situata është e ndryshme. Situata atëherë, edhe për sa i përket kontrollit, ruajtjes mirëqenies kafshëve ka qenë ndryshme nga ajo që kemi sot. Sigurisht që neve kemi 2 elemente të rëndësishëm. E para punës është rritja e atyre të cilët përfitojnë, dhe ka qenë edhe një diskutim, edhe një kërkesë e vazhdueshme edhe e sektorit. Nga ana tjetër, duhet të jemi të qartë në diçka. Siguria ushqimore ruhet më shumë, në qoftë se neve kemi brenda sistemit sa më shumë prodhues që të jetë mundur. Ne kemi edhe një shërbim veterinar ndryshe nga para 8 vjetëve apo 10 vjetëve. Edhe kontrolli është i ndryshëm, AKVMB-ja vepron në një temi rraf shumë të gjerë. Pra, të gjithë këta element bëjnë që neve të vlerësojmë
për të përdorur një shprehje shumë të dashur për juve të sigurisë ushqimore, vlerësim në bazë riskut, të vlerësojmë që kemi ardhur momenti për të ullur nivelin e poshtëm, pra për të ruajtur sigurinë ushqimore. E fundit nga pikat e skemës, pra e subvencionit direkt, për mbështetje, për aktivitetin ripopullim peshkimi, për ujrat e brendshme, me blerje rasate peshku, masa e përfitimit është në 50% të vlerës totalet faturave tatimore, por jo më shumë se 200.000 lek për subjekt. Atëherë, kjo është një masë e re, neve duhet të bijem dakord që në afatin e gjatë neve duhet të kthejmë në mënyrë të qëndrueshme syt nga akwakultura e ujrave të brendshme, e cila do të jetë njëri prej burimeve më të rëndësishme të ofertës së produkteve peshkore që neve do të kemi në të ardhmen. Duke patur parasysh se populata ose produktet peshkore që na vinë nga peshkimi detar apo akwakultura detare janë në nivelit të limituar. Pra, analizat tona të brendshme tregojnë se neve kemi potencialet të cilat kanë nevojë të shfrytëzohen në këtë drejtim. Mbështetjen për investime ne e përmendëm në fakt, ndërtimet, rekonstruksionet, fermerët e rinj e tjera. Dhe e gjitha kjo që ne e përmendëm që në pjesë parë, ka një vlerë për 2 miliard e 500 milion lek, që në vetvete është shifër e lartë. Po thuaj se gjysma skemës. Sa gjysma e skemës. Nga fondi i programit për bujqësinë dhe zhvillimin rural për vitin 2026, përdoret shuma 159 milion e 954.159 lek. Për pagesën e vlerës pa likuiduar për kontratat për cilat nuk është autorizuar pagesa fiskale për masat e mbështetjes. Çfarë do të thotë? Kemi të bëjmë disa themi pagesa, të cilat janë pagesa të mbetura, të cilat neve duke qenë që investimet janë kryer, vendosen që investimet ose kozgjata e pagesës investimeve të zgjatet në varësi të vlerësimit të AZBR-s, që është autoriteti vlerësues për sa i përket përputhshmërisë që ka patur me planin e investimit dhe me atë që është bërë në realitet. Pra, ideja... Pra investimet vitit kaluar, ndoshta? Investimet vitit kaluar... Janë kontratat në nënshkruara në 2025-ën? Po që nuk janë likuiduara, duke qenë që shuma alokohet për vitin financiar, kalojnë në vitin pasardhës për të likuiduar. Kalojnë në vitin pasardhës dhe pikërisht për të mos dashur që të penalizojmë askënd i cili ka kryer investimin, por për t'i dhënë dritare dhe mundësinë që secili të paguhet sipas angazhimit të marrë që në kryet herës me AZBR-n. Me qenë se fermerët normalisht cilat kanë aplikuar, përfituar presin pagesa, po e lexoj edhe tjetrën, 9.622.269 lek për pagesën e vlerës pa likuiduar për subjektet përfituese në zbatim vendimit numër 150 i 3/2025 Këshillit Ministrave për përcaktimin e kritereve bazë atë sektorëve që do të mbështeten masës pra nga skema e vitit kaluar. Nga skema e vitit kaluar janë disa pagesat të cilat kanë mbetur akoma të pakilikuiduara. Që janë vlera minimale në tërësi të skemës, por që japin mundësi atyre të cilët kanë të drejtën për të paguar që të marrin pagesën e tyre. Pra, kemi diskutuar gjërat më kryesore të skemës. Po, kishtë ndërhyrë Gimi, apo? Jo, unë për këtë skemës s'kam që themë, vetëmja gjë që po insistoj është që fermerët, subjektet, në të gjitha kategoritë, të angazhohen sa më shumë që t'jetë e mundur, që të disbursojmë sa më parë këtë shumë që është vënë në dispozicion. Me synimin që të marrim një shumë akoma më të madhe nga kjo që është vënë në dispozicion. Kur fillojnë aplikimet? Ne kemi nevojë për financim, duke pas parasysh situatën në cilën ne po kalojmë, dhe skema kombëtare është ajo që ka fillon tani, por do të kërkoja që të paktën për investimet e kësaj skeme të zbatoj ajo paradhënie 30% që është zbatuar dhe më përpara, që është shumë e rëndësishme,
në këtë moment, sepse subjektet tona në këtë situatë nuk kanë mjete xhiroje. Nuk kanë mjete xhiroje për arsye të konjunkturës së çmimeve, për arsye të kusheve të motit që na ndodhin në janar me ngricat edhe me të borën, e kushtet e vështira edhe për mbytjen që kaluajnë, po tani edhe kushtet e vështira edhe tani që po kalojnë, sidomos zonave rindore, ku një pjesë e mirë përsëri do të ketë dëme nga kjo ngritës edhe nga të bora që ka rënë, dhe për mendimin tim, përveç skemës kombëtare që të ketë sa më shumë disbursim para prak, unë do të mendoja që edhe 10% që është në qershor, që është qershor korrik, që është disbursimi, të mos nënvlerësohet, sepse edhe ky është një burim financimi. Do të rriqja vëmendjen edhe për një burim tjetër financimi që ka filluar tashmë të disbursohet me intensitet, siç është skema e Bankës së Shqipërisë për 250 milion euro, Kredia sovrane. Kredia sovrane për garancia sovrane për 30 milion euro. Tashmë janë zgjidhur gjitha ato probleme që kishte me bankat e nivelit 2 dhe është e rëndësishme që të aplikohet sa më shumë pranë bankave në mënyrë të tillë që të përfitohet kredia me 2% interes, nga kjo shumë, sepse zgjat deri në fund 2026-s, dhe ky është një burim shumë i rëndësishëm dhe mjaft eficient për ata që duan të punojnë në fushën e bujqësisë. Bankat e nivelit 2 tashmë janë të interesuara për ta zbatuar këtë, sepse u zgjidhen gjitha kërkesat që ato kishin. Para 3-4 ditësh ka filluar dhe zbatimi në praktik disbursimin praktik i kësaj shume, dhe kjo është mjaft e rëndësishme për tu theksuar. Po kështu doja të theksoja që edhe këto projektet që janë projektet lokale, të lokalizuara, është e rëndësishme që ne të kenë mundësi që t'i disbursojnë fondet tani, sepse fermerët ka nevojë për mjete xhiroje në këtë moment. Dhe jemi në momentin e mbjelljeve, jemi në momentin e fushatës, dhe kjo fushat ka nevojë për më shumë para, dhe është e domosdoshme që çdo burim, siç është skema kombëtare, por edhe të tjerat, ne t'i shfrytëzojmë maksimalisht. Kjo është thirrja ime për fermerët, për subjektet, sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund të përballojmë këto vështirësi që po kalojmë në këtë situatë. Kur fillojnë aplikimet dhe do ta mbyllim bashkë? Atëherë, aplikimet fillojnë pasi neve të kemi përgatitur udhëzimin dhe të kemi rakorduar pikat e fundit midis disa, sepse janë shumë institucione të cilët ndërhyjnë në proces për procesin e aplikimit. Ne po punojmë intensivisht që këtë ta bëjmë sa më shpejt që të jetë e mundur. Nga ana tjetër, Ministria e Bujqësisë do të jetë edhe një herë në terren për të bërë eksaktësisht këtë që bëm neve sot me fermerët në të gjithë cepat e vendit, pasi i dëgjuam, do të shkojmë me skemën për t'i thënë kjo është produkt i diskutimit tuaj, i detyrimeve tona, por i asaj që është vizioni edhe për ecurinë e bujqësisë në të ardhmen. Dua të ndaloj një çik tek ajo që tha zoti Rapaj për sa i përket garancisë sovrane, në mënyrë të vazhdueshme, dhe fermerët duhet ta dinë këtë, të gjithë fermerët e cilët do të angazhohen në investime, punonjësit e agropikave të AZBR-s do t'i ofrojnë ose do t'i mundësojnë të gjithë informacionin që për të cilin ata ka nevojë, për dokumentat që duhet të plotësojnë për kredi me një kosto shumë të ulët, që është vetëm 2%. Dhe pse e bëjmë këtë? Sepse investimet tona përbëjmë 50% grant. 50% ata duhet të gjejnë me forma të tjera financimi. Dhe është pikërisht ky instrument i cili është forma më e lirë e financimit të mundshëm pra të gjithë ata të cilët nuk e kanë fondet të disponueshme. Zoti Guri, faleminderit që ishit në aler. Faleminderit edhe një herë për Faleminderit zoti Kapaj, faleminderit zoti Rapaj. Ky është fundi i programit për ditën e sotme. Shpresoj që ju kemi dhënë informacionin e duhur për skemen kombëtare të financimit në bujqësi. Bashkë do shihemin të premte në ardhmen në 21. Deri atëherë, mirupafshim.